Vjet në pranga, Arber Kota, i autori dyshuar i ngjarjes së një dite më parë në Durrës, ku u vra 33 vjeçari Idajet Dulla pas një konflikti të çastit. Kota i akuzohet për vrasje me dashje dhe mbajtja pa leje armëve të ftohta. Ngjarja ndodhi të shtunën rreth orës 16:00 në vendin e njohur si Shinat e Trenit në periferi të Durrësit. Viktima, Idajet Dulla, baba i dy fëmijëve, i ka kërkuar llogari autorit Arber Kotaj, shoferi i një autobusi, sepse i kishte zënë rrugën. Gjatë debatit, Kotaj ka nxjerr fikën dhe ka qelluar në zemër, ku si pasoj, Idajet Dulla ka ndëruar jetë në spital. Dulla ishte shoferi i një autoboti në kompani private, ndërsa autori, shoferi i autobusit që ndërkonte punëtorët në një fasoneri, siç shihet edhe në pamje, skena e krimit është pikërisht pranë autobusit, aty ku ka ndodhur edhe konflikti. Ndërsa mësohet se autori i krimit ka thënë policisë se për vetëmbrojtje ka goditur me thik viktimën. I kërkova të më lironte rrugën sepse kishte parkuar keq. Ai reagoi shumë ashpër, më fyu dhe më qelloi me grushte. Për vetëmbrojtje nxora thikën dhe e qellova pasi më goditi disa herë. Jam penduar që lejova që konflikti të përshkallëzonte, pasi duhet ta kisha toleruar, por më fyu dhe shau shumë keq. Arber Kotaj, i riu që arrestuan në kërkim për vrasjen e Idajet Dullës, është djali i ish drejtorit të burgut të Durrësit, Astrid Kotaj. Ky fundit mbahet mend për faktin që favorizoi lirimin e Lul Berishës nga burgu dhe u arrestua në vitin 2016 me kërkesë të prokurorisë për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Kotaj u akuzua se gjatë prologaritjes së dënimit të Lulzim Berishës kishte favorizuar lirimin e tij. Ndërkohë, Report Televizion shkoi sot pranë zonës ku ndodhi krimi. Banorët e kësaj rruge shprehen të shqetësuar se ekzistenca e fasonerisë në këtë rrugë, pra ekzistenca e një numri punëtorësh dhe automjetësh që vijnë për të transportuar ato plus dhe mjetet të ndërmarrjes, bën që rruga të ngushtohet dhe të krijojë shqetësime dhe rrezikshmëri për banorët pikërisht në orët kur ata vijnë dhe largohen nga puna. Punëtorët parkojnë, familjarët vinin i marrin. Autobusi do kaloj, bëhet i lëmshëm i madh. Duhet dikush ta shohin që mos e bë gabimin. Tani rrugore noshta jo, po një rendi duhet. Mirë është. Për zotin, duhet një rregull, një me vendos një rregull, makinat paktën pozicionohen me ikra se këtu kalojnë edhe të lagjës. Tash i fëmijët janë në shkollë. Çakullimi shumë rëndohet që është fabrika këtu. Shumë e rëndë. Shumë era në qakullimi këtu, sa dhe fabrika. Në një kohë në orën 4 këtu nuk ka mos i dalin fëmijët e dera. Të rrezikuar janë. Ja unë lorin brapa fëmijëve. Nuk i lot dalin këtu.